kam qenë në gjendje shumë të rëndë, si që thoshin edhe mjekët, me temperaturë të lartë, me frymarrje, me zime e shta frym, kolë, shta shumë kolë, por falenderojnë shumë personelin e këti institucionit që kam bërë të pamundurën, si mjekët dhe infermierët. Ishte shumë rëndë kjo, shumë rëndë, nuk e di të merojmë kërë me ndojë. Por pas e u përkeqësova, u detyrova pas e erdhe me burin, se kam dhe burin, pa i ka dy ditë që ka dalë. Dhe i vunte me diabet, me tension, me dializ, ka bërë dhe dializën këtu, dhe thash dhe njerë, nuk di që kam fjalë për të falenderuar mjekët dhe infermierët, që bëndë për pa mundru, që a i e ka dojë me eci të smundje, burin. Këte nuk e arrojmë. Shumë e lumë të më presin të quna, më pre burin. Pardon.